Duket se Arbana Osmani do të rikthehet edhe një herë televizionit e këtë herë do të moderojë Ferma VIP. Të paktën kështu kanë raportuar mediat në Tiranë dhe po themi bashkë me Arbana Osmanin do të jetë edhe Edi si regjisor. Si e patë rikthimin e Arbana Osmanit në Ferma VIP? Të thosha që e gjithë kjo temë ka nisur të diskutohet me javë të plota. Mjaftonte thjesht pastaj një story e Arbanës që të neve të na linte akoma dhe me të qartë që këto lajmet që po ngrihen t'i vërtetojnë me pak fjalë. Mua më pëlqen shumë që Arbana ka zgjedhur të rikthehet në televizion së bashku me Edin. Më ka munguar, të them të drejtën. Më pëlqen që do kthehet në një televizion krejt ndryshe nga që e kemi parë me vite dhe të tëra në Vision Plus këtë herë. Ferma VIP mua më ka pëlqyer shumë. Nuk është një show i cili ka tërhequr shumë, por është shumë interesant. Edhe mendoj se ky është momenti për t'i dhënë një mundësi këtij reality show që ta njohim pak më shumë. Dhe kush është më i duhuri është Eduardi si regjisor, edhe Arbana si prezantuese e këtij emisioni. Besoj se do të ndikoj shumë Eduardi me Arbanën të kjo edicion si vjet, edhe do bëjë një bombë, do ta quaja, do falin pak spektakël, siç na ka mësuar ata dhe në Big Brother të ardhshme dhe në çdo emision që ka bërë Arbana me Eduardin. Mund të them që Eduardi është një regjisor shumë i shkëlqyer në punën e tij. Gjithashtu edhe Arbana, jo veç në rolin e prezantuesit, por në shumë aspekte të tjera ka treguar aftësitë e saja që ka. Unë e di që Ferma VIP pritet të nisi në mars. E di gjithashtu që Arbana ka marrë përsipër së bashku me Eduardin të bëjë gjithçka në të reality show. Do me thënë, pa vënë dorë produksioni veti Vision Plusi, do të thoja që të gjithë komplet si reality show e ka marrë përsipër veç Arbana me Eduardin, duke bërë me fermerët që dojnë aty, me shtëpinë e çdo lloj gjë që bëhet pjesë. Mund të them që shumica e publikut mezi e pret Arbanën. Në qoftë se dikush e ndjek Arbanën, shumica e komenteve dhe pyetjeve që i bën Arbanës janë që kur do rikthehesh në televizion. E kemi parë 2 vite rresht që Arbana ka pasur atë podcastin e saj në YouTube, ku edhe aty ka shkëlqyer dhe ka kryer çdo gjë me sukses. Por nuk është e mjaftueshme një emision në YouTube. Ne dua kemi atë Arbanën e cila prezanton diçka live, jep atë energjinë e saj pozitive. Edhe jam kurioz ta shoh se si do jetë Arbana në diçka krejt ndryshe në çka jemi mësuar duke e parë, për shembull duke prezantuar Big Brotherin, se Big Brotherin, të jemi realist, e ka krijuar Arbana, kështu që i mbetet asaj të froni. Jo se Ledioni është keq, nuk dua ta ashtu, por Arbana është Arbana, Guri, besoj se më kupton. A do ndikoj, po themi, marrja përsipër Arbana Osmanit për Ferma VIP edhe tek fermerët që do jenë, pra do jenë figura shumë herë më të larta, më të njohura në showbiz se që kanë qenë, po themi, më përpara? Me aq Big Brother sa kemi parë në Eduardi dhe Arbana, kur nuk na kanë zhgënjyer me personazhet VIP që ata sjellin apo reality show të tyre. Jam i bindur që do sjellin emra mjaft mirë, mjaft të edukuar, do të thoshja, personazhe që i përshtaten në atit reality show. Gjithashtu është përfolur edhe si krye plak për Luiz Ejllin, po nuk kam burime për këtë pjesë dhe nuk dua që ta them me plot bindje, por do më pëlqen edhe Luiz Ejlli si krye plak, pse jo? Eduardi me Luizin, dy shkodranët bashkë kanë një kimi krejt ndryshe, gjithashtu dhe marrëdhënia që ka Arbana me Luizin është po e mirë dhe do më pëlqente shumë ky bashkëpunim i të treve. Nuk e di, momentalisht nuk është se kemi emra të caktuar se cilët mund të jenë fermerët për këtë vit, por mbetet për t'u parë dhe ne këtu jemi për të komentuar pse jo. Mezi pres, të them të drejtën, të vi Marsi, se siç të thash, do jetë diçka krejt ndryshe. E kam ndjekur Ferma VIP dhe në vitet të kaluara, por nuk ka se më kanë tërhequr aq, sepse vetë producenti i Vision Plusit ka pas shumë dobësi në për live, transmetimet live ose në shtëpinë. Gjitha këto dhe u bë pak si e bajatshëm, të jemi sinqertë. Por mbetet për të parë, Guri. Nuk e di, unë për veten mezi po pres, nuk e di se si je ti për këtë ide, por Arbana më ka munguar shumë. Besoni që do ketë sfidë Ledioni me Big Brotherin nga Arbana? Shiko, nuk e dim se Big Brotheri mund të mbyllet. Çfarë jemi tani? Jemi në shkurt, sakt? Jemi 2 muaj Big Brother. Shkurt, mars. I bie që mund të bie në konflikt të dy reality show për disa javë, mund ta quajmë kështu, por normalisht në qoftë se i vinin të dyja këto reality show në një muaj, për shembull, në një ditë të caktuar, për shembull, të dyja, më beso se do të rishte më shumë vëmendje Arbana Osmani si fillim, edhe jam plot i bindur që Arbana do bënte diçka për ta mbajtur atë vëmendje. Sepse ok, është normale, gjithë do kthejmë vëmendjen në Arbana sepse po fillon diçka e re dhe gjithë jemi kurioz ta shohim, por puna është se më tej se çfarë bëhet. Arbana është shumë e përgatitur për këtë pjesë, hapin e dytë pas asaj bujës, dhe me Eduardin e krijojnë mjaft bukur të dy. Mund të jetë më i suksesshëm se Big Brother i këtij edicioni. Ta them me plot bindje. Do ketë më shumë sukses se çka Big Brotheri jon si vjet. Mbetet për të parë, nuk e di, mos të flasim shumë gjëra, sepse nuk kemi informacione të plota se qysh tek do ashtu, po me kaq sa dim, unë mezi e pres. Po e përsëris sërish, po bëjmë bajat për këtë shpreh, po sinqerisht mezi po e pres. Interesant, me plot dinamika, plot debate, plot dënime, do të thoshja, plot thika pas shpine. Do ta nis me Rogertin sërisht. Rogerti, i cili pas përballjes të fortë që ka pas me Stenaldon, fjalorin e tij të turpshëm kundrejt Stenaldos pothuajse, është dënuar të shtunën. Nuk është dënuar si shumica e ka pritur ose si shumica e banorëve e ka pritur atë shtëpi me largimin e tij, por është dënuar duke e izoluar tek mini burg xhungull, do ta quaja une, gjë që ka ngritë dhe reagimet e publikut, gjithashtu dhe të banorëve, sepse ky person duhet të falet kaq shumë. Duket qartazi që Rogerti duhet shtëpisë. Është një person, unë për veten time nuk do ta quaja lojtar, mua nuk më pëlqen fare Rogerti, as si lojtar, as si banor, as si person në atë shtëpi. Por Big Brother e ka nevojë. E ka nevojë sepse gjysma tjetër e shtëpisë pa Rogertin flejnë gjumë. Edhe është mëse normale që Rogerti duhet aty që t'i cënoj pak dhe t'i zgjoj për gjumi, por mënyra se si ka zgjedhur Rogerti ta bëjë gjithë këtë lojë është shumë e gabuar në syrin tim dhe në syrin e publikut gjithashtu. Unë kam parë që në për komente tashme është ngritur shumë përkrahja e Rogertit dhe me habi dhe me çudit shumë kjo pjesë e sa shqiptar e adhurojnë pjesën kur dikush cënon dhe godet me thik pas shpine ose para shpine ose si do që ta quajmë një person tjetër. Nuk e dije që shqiptari adhuron kaq shumë këtë pjesë. Nuk do të flas gjatë për Rogertin. Jam tepër i sigurt që Rogerti do kthehet në shtëpi, si të votoj publiku, si mos votoj publiku, Rogerti do kthehet tash në shtëpi sepse i nevojitet, siç të thash, sepse është i vetmi antagonist aty brenda. Mbetet për të parë të shtunën në rikthimi e tij, po gjithsesi gjatë ditëve sot pas prime-it ne shohim që vizitat janë të shpeshta tek Rogerti, e shohim edhe prej banorëve që të cilët sado kanë deklaruar që nuk e duan të shtëpia, ta prap vejnë dhe ngacmojnë dhe cënojnë. Si për Selini, Mateo, pavarësisht Artanit edhe Juelës që ka një marrëdhënie krejt ndryshe me Rogertin, po janë dhe banorë të tjerë të cilët shkojnë dhe e ngacmojnë. Kaq sa i përket Rogertit. Më tej kemi parë edhe pak një klip ku un kam folur para disa ditësh për këtë pjesë. Selin, Miri dhe Gimbo. Un kam thënë që Selini me Mirin janë duke përdor Gimbo dhe kjo duk qartazi të martën në Prime, ku një klip është dhënë dhe Selini ka me një bisedë sipër me Mirin, ka deklaruar që nuk e intereson fare nëse del Gimbo ose nëse del kunata e saj Gerta. Asaj të intereson veç miri. Në këtë pjesë e kemi kuptuar gjithë janë ndjerë shumë keq kundrejt Gibos, edhe Gibo gjithashtu nuk është se e dha veten shumë, me fjalët që i ka thënë e ka ngritur veten akoma më lart, thjesht duhet të dalë tek pjesa që Selini doli bluff sërisht edhe kuptohet qartazi loja që bën ajo. Selini kushdo që të hyj brenda, çfarëdo që të thonë, ajo Miri nuk e heq edhe do e vazhdoj lojën e saj me Mirin deri në fund. Kemi parë edhe pak debatin Brikena me Mateon sa i përket lidhjes së tyre. Brikena ka deklaruar që momentalisht unë nuk ndjej diçka për Mateon, thjesht nga ana ime kam dashur të jap kohën ta njoh si shok, si person, me te mbetet për të parë dhe është mos e normale. Ne kemi gjykuar, kam hedhur opsionin sikur Brikena mund të ketë një lidhje jashtë. Këtë pjesë kam hedhur sepse këto janë dyshimet që ajo na ngrinte pa dashur me i vojt etiketime sikur ajo është 100% e lidhur jashtë. Thjesht kam dashur të them që reagimet e saj tregojnë këtë lloj gjëje. Tani mbetet për të parë, unë shpresoj që këta dy të bëjnë një lidhje edhe t'i shohim bashkë, sepse do më pëlqenin shumë si çift. Klevis, në fakt ju përmendët pak raportin Selin Miri dhe DJ Gimbo, po duket se DJ Gimbo, pavarësisht se i pa me zë dhe me figurë qasjen që kishte Selin ndaj tij, ai vazhdon të ketë akoma afrimitet me Selin, e kjo u duk edhe mbrëmjen e kaluar, ku ai e mori në krevat dhe filloi ta ledhatonte, pra një lloj raporti. Ky është një raport që secila palë po përfiton për lojë, apo është një raport që vetëm Selin po përdor Gimbon për lojë? Guri, pas Prime-it, Selini me Gimbon kanë pas një bisedim, një bisedë të dy së bashku. Gimbo ka bërë Selini të ndjehet shumë keq pas atyre deklaratave që u dhanë në Prime. Deri në momentin ku Selini kërkoi falje, i kërkoi që me pak fjalë gabova. Gimbo automatikisht e ka falur në mënyrën e tij. Ajo që kuptoj nga kjo tresha është që, më fal, të tre këta, më fal, të dy këta në fakt po përdoren nga Miri. Do thosh ti pse? Unë shoh që Miri është tani që e kam kuptuar pak a shumë më shumë lojën e Mirit dhe pas deklaratave të gruas të tij do ta bisedoj për pak të pjesë. Unë besoj se Miri po përdor edhe Selinin edhe Gimbon. Do të thënë, ka dy gura dhe Miri po i përdor mjaft bukur këta dy gura. Ka Selinin, të cilës ja ka fituar besimin, e ka krijuar Selinin që mos të bëj dot para pa të. Gjithashtu vjen Gimbo tani si ndarësi këtyre, të cilin i krijon historitë e tyre këty dhe Miri qëndron aty dhe prapë është tema e diskutimit Miri, pastaj vjen Selin, Gimbo. Do të thënë, çdo lloj gjëje që të bëj Selin atë shtëpi, rrethohet nga një Mirë, do të thënë, është një Mirë në mes. Mu më vjen keq sepse Gimbo është shumë djalë i mirë, po unë besoj se edhe Gimbo tani këtë po e bën për hakmarrje. Më duket sikur do të hakmerret ndaj Selinit dhe po e bën rolin e të mirit. Mendoja, nuk dua ta gjykoj fare, as nuk dua të them që po kjo është. Mendoj se Gimbo do të hakmerret ndaj Selinit dhe prandaj po i bën këto manovra. 100% që ai ka dhe një pëlqim, se duket qartazi pëlqimin që ka ndaj Selinit që nga dita e një që ka hyrë aty. Por mbetet për të parë se si do vijojë ky raport Gimbo Selin në ditët e vazhdim. Por jam i sigurt që do plasi një bombë dhe midis këtyre në anën e Gimbos për herë, po mbetet për të parë. Si që përmendëm dhe pak më parë, ka folur dhe gruaja e Mirit. Si u duk, po themi, deklarata e saj lidhur me raportin Selin Miri? Edhe në fakt ka pasur dhe një deklaratë të fortë lidhur me babain e Selinës. Në radhë parë dua ta përgëzoj gruan e Mirit, një zonjë grua, e mori guximin, doli, të them drejtën, flet shqip më mirë se unë, e fliste të shqipen ujë fare dhe përgëzoj për këtë pjesë. Ajo tregoi qartazi që unë nuk xhelozoj. Ajo tregoi qartazi që bashkëshortin e saj e njeh shumë mirë, ja njeh kufit e tij dhe e di se si vepron Miri dhe çfarë bën Miri në atë shtëpi. Ajo tregoi gjithashtu që nuk xhelozon, nuk ndjen xhelozi ndaj Mirit. Ajo e sheh sikur Miri bën fiks atë që edhe unë sapo përmenda, lojën e tij. Që e ka thurur me Selinin që në dita A në të shtëpi. Sa i përket të jatit të Selinit, ajo e gjykoi mjaft bukur, siç do e gjykoja edhe unë dhe secili në të pjesë. Mendoj që jati i Selinit ka gabuar shumë në deklaratat e tij. Edhe nuk e kuptoj pse duhet të ndërhynte kaq thellë duke gjykuar kaq rënd një personazh tjetër. Sepse ajo tha fundja, në qoftë se e shef që Miri është gabim, ai duhet ta kthej gishtin dhe në vajzën e tij. Të shohi që edhe vajzën e tij, për shembull, që e ka edukuar dhe ka rritur vet, sado mesazhe i kanë vajtur brenda në shtëpi, ajo vazhdon dhe i qëndron lojës të saj. Kështu që nuk ka pse i gjykon Mirin në këtë nivel kaq të ashpër edhe në këto shprehje pa lidhje, do t'i thoshja. Prandaj dhe mua më ka pëlqyer shumë Gruaja e Mirit sot, e përgëzoj sërisht, edhe mund të them që e prisja këtë intervistën e saj, sepse siç të thash, në qoftë se Gruaja e Mirit del, do ja ndryshoj pak opinionin komplet të publikut jashtë. Edhe më beso se e ka bërë. E ka bërë. Lidhur me këtë deklaratë të gruas së Mirit, besoni që ajo i thot ashtu se ashtu e mendon, apo ndoshta i thot ashtu se nuk do të ndikoj në opinionin publik lidhur me lojën që po bën Miri? Pra, e sheh pak të sforcuar reagimin e saj, apo ashtu realisht e mendon gjën? Mua më duk që nuk ishte pregatitur për ta sforcuar veten e saj që të thoj të kundërtën. Ajo foli shumë lehtësisht, foli shumë troç në gjuhën tonë. Nuk e mendoj se ajo mund të ketë xhelozi vërtet dhe thjesht e bën këtë për mos të ndikuar në lojën e Mirit. Në qoftë se ajo do xhelozonte, nuk besoj se do dilte fare të fliste në këtë lloj mënyre. Nuk xhelozon, por nuk xhelozon. Tani një fije xhelozie edhe mund ta ketë, se gjithmonë gruaja për bashkëshortin e saj xhelozon me gjëra më të vogël, po xhelozi që ta quaj që këta ka një lidhje ose diçka, jo. Kjo mund të ketë një xhelozi ndaj Selinit pak, sepse kur u pyet nga moderatori Alona se cilin banor të dy do doje të përshëndesin nëse i bëjnë një surprizë Mirit, ajo nuk ka thënë Selin, po ka thënë Baby G. Dhe kur e ka thënë për Selin, ajo tha nuk kanë çfarë të thënë Selin, thjesht do ta pyesë si është loja e te e te. Mund të ketë pak aty, por ajo tregoi qartë si që i ka 100% besim Mirit. I ka 100% besim bashkëshortit të saj, edhe kjo vlerësohet edhe u duk qartazi në reagimet dhe në mimikat, në çdo gjë të saj. Kështu që nuk ka pikë dyshimi te kjo pjesë. Klevis, do të diskutoj me ty dhe disa, po themi, reagime që ka pasur rrjeti lidhur me një mundësi që mund të, po themi, të shtunën mund të futet Luizelli në Big Brother. Po, kur e kemi dëgjuar dhe kemi parë plot portale duke folur për këtë pjesë, kam thënë dhe personat e mi që njoh për disa fjalë të tilla, por unë shpresoj që ta shohim sërish Luizin në të shtëpi. Do më pëlqente shumë. Do më pëlqente sepse aty nisi edhe aty ka mbetur Luizi dhe aty e presim sërish ta shohim dhe t'japi pak gjallëri sërish Big Brother që na ka munguar kaq kohë. Besoj se pjesë, nëse bëhesh pjesë Luizi, do ishte arsyetimi, është filmi i tyre i ri që del në 14 shkurt, edhe mezi e presim. Besoj se do jetë një super film ndaj Kiara Pipos edhe Luiz Bejlit, si që ka vendosur emrat të karakterëve. Do më pëlqente shumë ta shihja Luiz, siç thash, edhe t'i tregonte pak aty brenda se çfarë është lojë vërtet dhe më së shumti t'i tregoj Rogertit, se por aty po përflitet një diçka që të ndodhi midis Rogertit dhe Luiz Bejlit, kjo është që flitet. T'ja tregoj çik antagonistit Rogertit se si është të kesh përballë një lojtar të fortë edhe jo me ata lojtarë që është mësuar aty brenda. Shpresoj ta shohim edhe të na sjelli pak atë Big Brotherin e 2022-shit, mos gaboj. Jam kurioz çfarë do bënte Rogerti kur të shifte Luizelli në Big Brother. Rogerti do filloj sërish ato manipulimet, gënjeshtrat e tij, se është çik gënjeshtar, të themi drejtën. Rogerti është mos të tej gënjeshtar. Çfarë thot sot e harron pastaj, po Rogerti harron që ty rrethohet nga gjithë ato kamera dhe një publik i gjerë ndjek 24 në 7, edhe nuk i bën fare çudi se në momenti kur. Të zë këtë pjesën e Prime-it. Ai ka thënë që ty të ka mallkuar Zoti, ta them në gjuhën shqip troça. Ai mundoi ta manipuloj sikur ngjasme i tha Stenaldit që ty të ka bërë Zoti pa tru e nuk e di unë ça. Këto janë shumë manipulime të dobëta, shumë të flliqura, do ta thoja. Nuk e di, por që do shtangësh, do shtangësh. Jo veç ai, po të gjithë aty brenda, se tani çofësh një Luiz Ejlli në atë shtëpi, kur të gjithë e dinë se çfarë ka bërë Luiz Ejlli në Big Brother, është më se normale. Është më se normale. Unë në fakt nëse kisha një Luiz Ejlli në shtëpi, do bashkëpunoja me Luizin. Straight away, do bashkëpunoja me Luizin, me jepte në dy tre këshilla me të forta.